Отец уза на Тобі. Фарандет кретар, тендеруар чудетар, нук до të бей ад реплик ме асни депутет, пор до të бей të ditur ju си шqiptar, që реформën зjedhore до të бейн си shduan këta, dhe до të votojnë си shduan këta, votat i kanë këtu, jeri të bindur gjithë ju, që i kanë bindë 90 votat, dhe do të бейн си shduan këta, po këtu problemi që ndron të ndryshimi që duhet ndodhin në Shqipëri. Besoj që të gjithë e keni par armikun të dera, armikun e padukshum, армикун e Shqiptarve, атët që ndolli panikun dhe terrorin për 18.000 të vdekur, dhe армику Shqiptarve keni këtu që mungon sot, tjeni të bindur, ky që do të legalizoj ashashin, ky që do të fusin drogën në Shqipëri, sigurisht që i shërben ekonomis, sigurisht që një të ardhne mund të legalizohet, por jo të legalizohet në kryeministri i ashashit dhe i drogës, i krimit e elektoral të 2017-ës, i zgjedhjeve fars e gjitha me radhë, i njeriu që dhe ditën e Europës bëri aktin normativ për kalimin e teatrit për prishje në administrimin e bashkisë Tiranës, se juri gjithë pjesa me madhe Tiranës, unë vetë jem në Berati. Kush është qendra historike Tiranës? Pra, këta duan të prishin qendrën historike Tiranës. Moskur nesër, se dhe aty në Berat, nëzorit sa përralla para disa vitesh për një osum, po Moskur nesër të japin truri për të prishur vlerat muzeale të qytetit Beratit, Kalan, Magalemin, Gorisën e gjithë me radhë. Prandaj, veprimet shënjërzore të këtyre janë të mëdhaja. I pa shumë mirë dhe veprimet shënjërzore që përdori policia, jo policia shtetit, por ata të rekrutuar ndaj qytetarëve, ndaj grave, ashtu siç kanë përdorur gazin lociell të marrë nga Kosova kundër njerëzve në pronat e tyre grave, fëmijëve të gjithë me radhë. Prandaj ka ardhur një moment dhe një kohë që të gjithë njerëzit duhet të ngrihen. Ky nuk ikën vetëm nga pushteti. Ky nuk dorëzohet. E vetmja rrugë është revolucioni, protestat e qëndrueshme. Minutazhi është e vogël, por kjo duhet të ndodhë, se ndryshe këtë Shqipëri po e merr lumi. Ktu po kthehemi në diktaturë de facto. Zonja Topi, përgatitet kujtim Gjuzi. Zoti kujtim, s'ta kam dhënë fjallën, të përgatitesh, të përgatitesh, jo të marrësh fjallën. Zonja Topi, nuk është. Se zonja Topi, zoti Gjuzi, mund të mirë fjallën.